Teksa agresioni pa provokuar Rus mbi Ukrainën vijon prej më shumë se 2 vite gjysmë të dhënat e reja sa vinë e dalin në dritë. Së fundmi Radio Europa e Lirë në gjuhën serbe ka arritur të zbuloj përfshirjen e shtetasve serb në luftimet në Rusi. Ka qenë dëshmia e një prej këtyre serbëve që kishte zgjedhur të kthehej në vendin e tij nga lufta pas 8 muaj shëndrimi atje, që ka zbuluar se si serbët i bashkohen fushës së betejës. Sipas dëshmisë së dhënë nga ish luftëtari që mori pjesë në Ukrainë, tregon me fakte e dokumente se si ai kishte arritur që nga Serbia të udhëtonte drejt Rusisë, ku së pari kishte kryer një kurs stërvitor për 2 muaj e më pas i ishte bashkuar frontit të luftës për 6 muaj me radhë. Sipas dëshmitarit në fjalë, e gjithë kjo nuk kishte bërë për shkak të pagesës që ata merrnin nga shteti rus, por për shkak të ndjenjes vëllazërore me popullin rus. Historia e gabimeve të Draganit, emri që media ka përdorur për të ruajtur anonimatin, tregon se si serbët, pjesërisht të joshur nga entuziazmi vëllazëror, shkojnë në Rusi për të stërvitur shpejt dhe për të bërë gati për luftë e për të dërguar në betejë. Për ta, jeta njerëzore vlen ato që ja vlente në kohën e Stalinit, i tha Draga në Radios Europa e Lirë duke përmendur trashëgiminë e diktatorit më brutal dhe më famkeq sovjetik për të përshkruar përvojën e tij si mercenar. Sipas tij, në harkun kohor të 6 muajve luftë që ka marrë pjesë ai, ka numëruar rreth 70 serb, teksa të paktën 15 prej tyre kishin humbur jetën në luftime. I pyetur për pagesën që përftonte nga ky shërbim ndaj Rusisë, Draga shprehet sa i mori 110.000 rubla, rreth 1.215 dollar për secilin nga muajt e trajnimit dhe rreth 2 herë më shumë për secilin nga muajt e luftimeve në Ukrainë. Nga ana tjetër, Ministria e Punëve të Brendshme të Serbisë, Ministria e Punëve të Jashtme dhe Agjencia për Siguri dhe Informacion BIA nuk ju përgjigjen pyetjeve të rel se sa qytetarë serb janë aktualisht në front.